Biznesi në qytetin e Durrësit brenda një harku të shkurtër kohor pësoi dy goditje të njëpasnjëshme. Së pari, tërmeti në fund nëntorit 2019 e më pas situatën e krijuar nga koronavirusi. Nga takimi me disa prej përfaqësuesve të biznesit, kryetari i Partisë Demokratike dhe drejtuesi politik i Partisë Demokratike të qarkut Durrës, Edi Paloka, theksoi se Shqipëria prej gati 8 vitesh që me ardhjen e Ramës në pushtet ka mbetur vetëm në vend numëro. Një pjesë e madhe subjekteve tregtare që operojnë në këtë qytet kanë shkuar drejt falimentimit, u shpreh ai, ndërsa biznesi është ngritur vetë pa mbështetje e Shqipëria prej gati 8 vitesh që me ardhin e Ramës pushtet ka filluar dhe bën vetëm vend numëro. Biznesi durrsak është nga ata që është goditur më rënd, do të thoja, jo vetëm në këto 8 vite, po dhe në vitet e fundit si rezultati tërmetit dhe pandemisë. Dy goditje që biznesin durrsak pothuajse e kanë shkatruar dhe një pjesë të madhe kanë çuar dhe drejt falimentimit. Ndërkohë që asnjë ndihmë, asnjë mbështetje nuk është dhënë as nga qeveria, as nga pushteti lokal. Vetë biznesi e ka ngritur disa herë këtë çështje. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike të qarkut Durrës dha garanci që pas datës 25 prill çdo biznes nga më i vogli tek më i madhi do të kenë mbështetjen e qeverisë së ardhshme për të kaluar këtë krizë. Realisht biznesi durrsak ka mjaft probleme, të cilat pa ndihmën e qeverisë nuk mund kalohen. Unë si drejtues politik i Partisë Demokratike në qarkun e Durrësit, një garanci mund t'jap që mbas datës 25 prill çdo biznes, nga i vogël deri tek ai i madh, do të kenë absolutisht mbështetjen e qeverisë të ardhshme.